Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur. Ju ftoj që të ngrihemi në këmbë për ta filluar shërbesën këtë mëngjes me këngën e parë me numrin 36, Rizgjuar me fundnata, kënga me numrin 36, 36. Faleminderit Perëndi që kemi mundësinë të jemi sot këtu në shtëpinë tënde. Lutem Perëndi që të jemi në dorën tënde, o Perëndi, në bekimet e tua. Lutem Perëndi që të bekosh predikimin e fjalës tënde dhe ti ta marrësh nderin dhe lavdin nga kjo shërbesë. Në emrin e Jezusit lutem. Amen. Amen. Mund t'uleni kënga tjetër, kënga me numrin 119. Pse jemi këtu? Dhe thelbi është që t'i japim lavdi Perëndis. Thelbi është sepse njeriu u shkëput nga bekimi i Zotit për shkak të mëkatit.
Që që lavdi Perëndis për ju të gjithë që keni ardhur, sot të mundohemi të ecim pak shpejt, sepse Laknas është një ditë e veçantë, kanë 10 vjetorin e kishës atje, dhe si që dim, kisha janë njerëzit, disa për nesh kanë qenë që në fillim atje, kanë ndihmuar në hapjen e kishës, disa vazhdojnë shërbim dhe sot, që që ata që kemi folur, sepse numri është i kuvizuar, dhe vetëm i kam thënë dhe tjerëve, nuk është se kemi mundësinë për gjithë dhe ta bëjmë si aktivitet, po njerëz që kuptojnë, që janë besnik dhe që duan dajnë një orë atje, një kohë veçantë, apo jo për të inkurajuar atë grup njerëzish të vogël në Laknas, do ishte bekim të nisen nga ora 12 dhe të shkojmë. Gjithashtu ju kujtoj që lutemi për kishën tonë, ne jemi kisha baptiste, shpresare, dhe të jesh pjesë e kishës do të thotë çfarë? Që të kesh pranuar Krishtin, do të thotë që të jesh pagëzuar, edhe që shërben në familjen e kishës. Që që letëritemi për qënë besnik ndaj Zotit, sepse është për vetë bekimin tonë. Kisha unë ka privilegjin që të punoj edhe me fëmijët e vegjël, dhe së është e letë, gjithë kush ka fëmijët e vegjël, kemi fëmijë vegjël. Unë kam vetë dy, nuk është e letë, por është bekim që kemi një grup të rinjsh edhe të rriturit që vinë, shërbejnë, me devotshmëri, pa pagesë, janë ndihmës, apo jo, e duan Perëndin, duan ata fëmijë, edhe bëjmë më të mirë në tyre, që lavdi Zotit për njerëzit besnik që shërbejnë, dhe vazhdojmë që ndrojmë në një marrëdhënie me Perëndin. Mirë, do lutemi tani dhe do vi pastaj pastor Andi për të vazhduar me këngë të radhës. Le të lutemi. Zot, falenderoj o Perëndi për bekimet e tua, o Zot. Falenderoj o Zot për mirësinë tënde. Lutem të prekësh çdo mendje o Perëndi. Çdo zemër, largoj çdo mendim të keq. Largoj o Zot çdo mendim tonë. Edhe vetë mendimet tona, madje Bibla thotë dhe zemrat tona o Perëndi brenda nesh janë mëkatare, kanë qëllime egoiste o Perëndi. Por unë lutem o Zot që ti na prekësh me frymën tënde, na prekësh me fjalën tënde o Zot. Kuptojmë shembullin e Krishtit, kuptojmë o Zot se ai na ndryshon, ai na bekon, ai na jep një jetë të re o Perëndi. Falenderoj që na shpëtoi nga mashtrimi i Satanit o Perëndi që na gënjen gjatë jetës, na bën të shkatërrojmë jetën tonë o Perëndi. Që na ndihmo të qëndrojmë në ty, na ndihmo të adhurojmë ty siç e meriton o Perëndi. Kujtojmë shenjtërinë tënde, mirësinë tënde o Zot. Falenderoj për këtë kishë që festuam 28 vjetorin para një muaji o Zot. Falenderoj për gjithë ata njerëz që janë gjithmonë këtu, janë besnik o Perëndi. Fund fare kjo është kisha jote. Unë falenderoj për gjithë ata që janë shpëtuar, pagëzuar dhe që japin kontribut për kishën o Perëndi. Ndihmo dhe vizitorët e të tjerë që kanë sprovat e tyre o Zot, të vinë së bashku me ne, duke shijuar bekimet e tua o Zot. Falenderoj edhe për kishën Laknas për 10 vjet të hapjes së saj o Perëndi, e di që atje është një betejë e madhe. Ne njerëzit shojmë anën e festës, mendojmë ditët e veçanta, por betejë është çdo ditë o Perëndi, siç thotë fjala jote, është një betejë frymërore për të mirën dhe të keqen, është betejë midis vdekjes dhe jetës o Zot. Unë falenderoj për familjen e pastor Majkut e të tjerë që ndihmojnë atje o Perëndi, që duan të shohin njerëz që shpëtohen, që rriten në ty, për shpëtuar nga kthetrat e djallit o Zot, për të marrë jetën e përjetshme dhe për të pasur jetë duke treguar shëmbulltyrën tënde të durë o Zot. Bekohet tani kohën vazhdim, ti të marrësh o Perëndi nderin dhe lavdin, në emër të Krishtit lutem. Amen. Nuk e drita që? Kishim një konflikt shumë një teknikës atje. Mirë vazhdoj me këngën tjetër, kënga me numrin 96, Fortese Fortër Zotit. Thank you.
Ka ardhur momenti i ofertave? Do vinë dy djemë tanë nga Zgana. Dhe të kërkojmë pllaçimin që të lutet për ne, le të lutet. Mirë Zot, falënderoj për ditën, falënderoj Zot për mundësinë që na ka dhënë të tashmë të kishë. Ju jemi të kokë shpërndarë dhe njerëz që do të japin. Ne më të jesh këtu. Amen. Tjetër, ndërsa bëhemi gati për mesazhin, kënga me numrin 48, më vendos një shpirt në zemër sot. 48. Sepse ne vuajm. Keni vuajt e gjithë? Besoj kemi. Kush i ka më të mdhaja? Ai që flet i pari, fillon janë hallet e mia, pastaj merr tjetrin, prit po unë, çka më hiqur. Dhe gjithë vuajt, gjithë sikletat, gjithë provat janë për shkak të rënjes së njeriu, thot Bibla. Për shkak se ne jemi shkëputur nga burimi i jetës, që është Zoti. Kur njeriu shkëput marrëdhënien me Perëndin, njeriu shkëput rrugën e bekimeve. Ja me kaluar folëm pak se si Zoti për çana krijoi. Mbani mend tek Zanafilla kapitulli 1. Është kapitulli i parë që flet nga erdhëm apo jo? Na tregon pse jemi këtu dhe çfarë duhet bëjmë. Dhe një nga arsyet që Zoti thot ne duhet ta shumojmë tokën apo jo, të i dha urdhër Adamit fillim dhe Evës, i tha çfarë? Jini të frytshëm dhe sundoni tokën. Dhe çfarë tham? Faktisisht, kjo tokë është ajo që nuk i ngop njerëzit. Pse? Për shkak të mëkatit të njeriu, për shkak të egoizmit të njeriu, për shkak se ne si njerëz do që japim këtu, shoh një herë veten time. Mendoj si do kem unë, çfarë do marr unë, dhe kjo është ajo që shkatron natyrën njerëzore. Një tokë që është aq e pasur, nuk e di a keni menduar, a keni studiuar ndonjëherë, a keni dëgjuar sa e pasur është toka. Vetëm me çfarë? Me burime nëntoksore njërë që nuk i shojnë fare. Apo jo, me... Ta në dimon temin. Me bimësin që ka krijuar, që ne ushqemi çdo ditë. Apo jo. Dhe për sëri ne
kur takohemi, vështirë se gjen njerëz, nuk e di a gjeni ju, vështirë se gjen njerëz që janë të lumtur. Vështirë që se gjen njerëz që thonë jemi mirë, po ja kaloj mirë, të gjithë po thuajse ankohen. Dhe ankesa sigurisht vjen nga situatat e vështira që kemi, por Bibla thotë që ai që është në Krishtin, çfarë? Perëndia punon brenda tij dhe nuk jep atë shembullin që është shembull unikal tek kombi i Izraelit kur doli nga Egjipti, që ata se do njëra duhet vetja neve të gjithëve më të mirë, por ata vetëm ankoheshin, ankohen. Kemi lexuar edhe një herë daljen e Izraelit nga Egjipti, që u hap deti i kuqit. E kemi parasysh dolën. Zoti bekoi, i dha shpëtimin, shirimin, dhe ata vazhdonin me murmuritje dhe me ankesa. Dhe përpiqem shumë gjithë, shumë vetën dhe them, ore, si do nisim ditën sot? Do nisim në bekimet e Zotit, apo do nisim në atë që s'kemi, atë që vuajnë, të cilat do na shoqërojnë gjithë ditën e jetës, a? E pa ndonjë që ka thënë, unë i mbarova gjithë hallën, në fund. Por, Perëndia thotë, në Krishtin, na ka dhënë një zemër të re. Se mos keq kuptojnë dhe njëri thotë, e qasë do mërziteni ne. Sigurisht që do mërzite, unë vetë mërzite, ma bëjo, do njerë gjoj nga gra shumë, angst, apo jo. Na kap, po edhe në burat na kap njerë këto angst i ke stomaku, jo ndodhë njerë. Me gjithë unë një natë në gravonë, të ndrejtëm, i futa dhe një këshu... Se... Rush, kishtë nge një pistak ai gjysi i shtë zbutur, nepsi, ora 11 natës, edhe kam vuajtur gjithë natën, ore jam pa qepa, po e kam angst, apo qash. Pra, nuk po them se s'do mërzitemi, nuk po them se s'do shqetësohemi. Vetë Zoti thot, është ai vargu aty në fund, e përmendën te lutja me pastor Apple, mos u shqetësoni për asgjë. Por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat Perëndis, pra do vinë shqetësimet. Por po i mbajtëm, ne s'do jemi kurrë të kënaqur. Dhe kjo vjen që në fillim, se s'kemi edhe shumë kohë për sot, se do të lëvizim, por që në fillim të krijimit, çfarë tha? Njeriu u ndua. Njeriu është i destinuar për të tunduar, e di pse? Sepse tundimi do sjelli zgjedhjen që ai do bëj. Çfarë tha? Perëndia e krijoi njeriu pa gabim. Perëndia, nëse është Perëndi, nuk është se i iku nga dora situata dhe tha, "Wow, si ka bëu njeriu? Apo si më katoi?" Por tundimi dhe e drejta e zgjedhjes është ajo me cilën Perëndia na ka krijuar gjithë, ne jemi të lirë të zgjedhim në këtë botë. Ama çfarë zgjedhim? Dhe sot do shohim se si ti rezistojmë tundimeve, sepse në fund fare tundimet, mëkatet janë ato që na shkatrojnë themi jetën. Spari do shohim që çfarë? Satani çfarë bën? Mashtron. Nuk e di a e shohim për ditë këtë, se kjo është një nga ato që quajnë Bibla veroria e jon në të jetë që ecim. Ne ecim sikur s'na mashtron njëri kolla. E ke parasysh? Shohim ndonjë njerëz kështu, oh, ky ta hedh, ai dikim këtej. Por Biblia thot që Satani mashtron rrath parë në zemrën tonë. Një nga gjërat që keq kuptojmë shumë është gjithmonë shohim tjerët, çfarë do na bëjnë tjerët, çfarë bën ky. Por fillimi i mashtrimit apo jo, dhe i rënjes time personale dhe tëndës është brenda zemrës tonë. Sepse e thash pak, kemi folur për krijimin, Satani nuk mashtron kollaj kështu me ato mëkatet e mëdha që dimë ne, apo jo, të vrasësh. Gjithë njerëzit në gjithë botën e dinë që vrasja është gabim. Po studiojmë njerëzit që vrasin, e kemi thënë, nuk lindin vrasës. Fillojnë me lakmi të vogla apo jo? Fillojnë me lakmi për pasur më shumë, fillojnë me xhelozi, me inata dhe kështu arrin tek vrasja. Fillon si një, do thoshim, tek pika e parë, si një çfarë? Karrem, jo peshë, mirë peshë. Fillon si një karrem. Mëkatin fillim të shijon, të duke gjë e bukur, se s'do ta bën të njëri. Dhe po shkojmë tek Zanafila, kapitulli 3, e di që i dim, shumica e ka lexuar kështë disa herë këtë, por a e marim si personale një jetën tonë, a e shojmë vërtet se si të josh më kati. Dhe vargjët një dhe i 5 tonë, por gjarëpri, dhe prapë që sa interesantë, kjo përdojë Perëndia, mund përdojë të tigrin, po e di unë se jo, apo jo, luanin, miun, por thot, çfarë thot dhe njërë? Por gjarpri. Por gjarpri ishte më dinaku. Shiko prap dinakri, apo jo? Jo kështu të ballore. Kush është Zoti, unë jam i fortë. Por njeriu ti shkoi duke thënë por gjarpri ishte më dinaku
ndër të gjitha bishat e fushave që Zoti Perëndi kishte krijuar dhe i tha gruas, a ka thënë në të vërtetë Perëndia, mos hani nga gjitha pemët e kopshtit, i bën një lloj fjalësh këtu. Dhe gruaja u përgjigj gjarpërit, nga fruti i pemëve të kopshtit mund të han, se Zoti tha mund të hani nga gjitha, por e mbante mend, nga fruti i pemës që është në mes të kopshtit Perëndis, ka thënë mos hani dhe mos e prekni, ndryshe do të vdisni. Atëherë gjarpri i tha gruas, ju s'keni për të vdekur as pak, por Perëndia e di se ditën që do t'i hani, sy tuaj do t'hapen dhe do t'jeni si Perëndia në gjendje të njëjtë të mirën dhe të keqen. Dhe ky është mashtrimi i parë me dinakëri, dhe di më çash, prandaj bura ka rënë duke menduar, është joshje. Është, a mund të jetë çfarë do gjëje? Në rastin e Adamit dhe Evës çfarë ishte? Çfarë ishte? Gjapri, udhim. Jo, çfarë ishte ajo? Një frut. E keni ide një frut apo jo? A është njerëzore logjike thua është për një frut ne vuan gjithë këto pasoja shkatrimi? Po fruti është duke, apo jo? Sa që duke. Por fillon mëkati ngjizet në zemër, fillon ai egoizmi. Tu është zgjedhja jonë. Fillon ai mashtrimi që na bën djalli dhe ky mashtrim mund të jetë çfarëdo. Mund të jetë një frut, mund të jetë një vak, mund të jetë një punë, mund të jetë një shoqëri. Nuk e di se ku vuan ne, ose ku e shohim tundimin. Por djalli na tundon dhe na mashtron apo jo? Edhe me gjërat vogla që na marrin zemrën nga Perëndia. Dhe ne e dim gjithë. Edhe ne bëhemi mashtrues vegjël. Po do haj, unë do punoj. Po jam i smur. S'kam kohë, e zëmë, dhe kjo është personale, për secilin. Është për zemrën e secilit. Ne mundajmë fjalën e Perëndis. Djalli na mashtron me një karrem vogël. Që duket i mirë, cili do qoftë ai thash. Prandaj thash, edhe po e mshoj u bë 3 javë që them mëkati është shumë i fshehtë. Fillon në zemrën e njeriu, është shumë fin. Mëkati që shkatron. Dhe pastaj sigurisht çon ato tablote mëdha të mëkatit. Mund çosh luftën, mund çosh vrasjet mëdha, mund çosh vjedhjet mëdha, por fillon me një mashtrim shumë të vogël. Një gjë interesante që vura re këtë herë, nuk e kisha parë me vëmendje të drejtën, por nëse mbani mend në dy kapitujt e parë, kush i ka lexuar dy kapitujt e parë të Zarafilës ose i keni dëgjuar? Besoj gjithë do të kemi dëgjuar. Çfarë thuhet? Rregullisht thuhet Zoti Perëndi krijoi njeriu. Ne kemi dëgjuar, Zoti Perëndi tha, Zoti Perëndi bëri. Dhe është përmendur 20 herë te dy kapitujt Zarafilla 2 dhe 3. 20 herë thuhet Zoti Perëndi tha njeriu. Kuptoni? Te dy kapitujt e parë Biblës. Dhe ideja është që Zoti Perëndi, në gjuhën origjinale, kur thot Perëndia, pra, është ajo fjala Elohim, e di që për sa mund mos ta keni dëgjuar, por prandaj duhet të rim besnik libër që të kuptojmë çfarë na thot. Fjala Elohim përkthehet, kur përkthehet në Biblën tonë do thot Perëndia, dhe është në shumës, por folja është në njëjës, nuk do të ishim kësaj, por dua të them që ka idenë e një frike. Fillon me frikë, një Perëndi frikshëm, apo jo, si krijues i gjithësisë, si ai që sundon mbi gjithçka. Se ai që do japin llogarit gjithë, kur thot Elohim. Dhe kur thot Zoti, fjala që është përkthyer Zoti apo jo, tham Elohim është përkthyer Perëndi, rregull? Zoti është përkthyer Yahweh në gjuhën origjinale, është akoma më personale. Pra është ai Perëndia e gjithësisë që do ta kenë frikë gjithë, që ka bërë universin, që thon njerëzit gjithë ke rruga Zoti atje, a themi ne kështu? Po kur vjen Zoti, fjala Yahweh, do thot un jam. Që Zoti i tha Mojsiut, unë jam ai që jam. Është ai Perëndia personale, kupton? Pra i thot, jam dhe Zoti i gjithësisë. Jam dhe Zoti çfarë? Personali jote, që të flasë në zemër. Dhe shikani sa interesant, është përmendur 20 herë, kjo është për statistikë, tek Zarafilla 2 dhe 3, dhe se kam shkruar këtu, një herë vetëm në 5 librat e parë të Biblës. Këpër është 5 librat e parë, ku shë janë? Zarafilla, Eksodi, Levitiku, Numrat, Ligji për të rirë, pra i bje diku këtu, ja kaq, është përmendur vetëm një herë, Zoti Perëndi, te Eksodi 9:30. Dhe në gjithë dhjatën e vjetër, a gjithë dhe mesin e dhjatës vjetër, ja diku këtu, dhe në gjithë të është përdorur 10 herë, më pak se 10 herë,
që sa pak është përdorur fjala, apo jo? Që në çfarë tham në dy kapitujt e parë sa herë është përdorur? 20. Mirë, vëmendshëm, bravo çuditë. Prisja nga Rinia për folëm këto që janë çështë rritur. Është përmendur Rinia që keni Ode, se ne ulan dhe në fund shumë, sigur do bini, do ikni kushtiki i parë jashtë. Ska nga frika, për t'i zjarë këtu, ata dalin më shpetë. Por, shikotani, pra Perëndia po i thoshte jam krijuesi i gjithësisë, apo jo jam Perëndia Elohim, i frikshmi, ai që zotron gjithçka, ku diun pronari, e ke parasysh ku vjen pronari? Babi, kur tref në jemë shushët. Me sejmë në kamerë, ta ishim të pjesën. Por, është ai i frikshëm, ai që sundon, është ai që ka autoritetin. Kur thot Zoti, apo jo, Zoti Perëndi, Jahve, thot, unë jam ai që jam, unë jam ai që po drejtojmë ty, unë jam ai që krijova ty, lëra i madhi tani, e kuptuam këtë, po jam dhe ky. Jam Zoti Perëndi. Dhe interesant është kur djalli i flet, prandaj e thash gjithë këtë, për thënë, ke Zanafila 3, qa thot, a ka thunë me të vërtit, si do të zotë i përëndia për përëndia? Përëndia. Dhe thoni ju, loj fjallës është dhe kjo. Për da e loj fjallës ishë, në më hanga kjo pema, 2005, si dhe mine, 2005, se ëmre dhe ke kjo, qa fundi botës është? Së është. Por, djalli është diçka për ta menduar, nuk po them se kjo bëri gjithë shka, po është diçka për ta menduar. Që zotë i thot regullis, zotë i përëndi, zotë i përëndi. Djalli thot vetëm, përëndia. E mi gjatë e kisha të dredhvit, pra, apo, e kisha të dinakëria. A i përdor një karem shumë vogël, dhe unë nuk e di cili është karemi që përdor një jetën e se cilit. Por e cuj tre vargje, zbulesa 12-9, e e pëshën fillim verdiktin e djallit, ku Zotit thot, dhe dragoj i madh, gjarë për i lasht, i quajtur djall dhe satan, qa bëngë, që mashtron, gjithë botë. U hodhën dhe, me të u hodhën edhe engjët e ti. Dhe është një term shumë i rëndë. Ani, kur flasim për njerëzit, e kemi shumë kollaj të themi që mashtruesja e. E ke parasysh, ju kanë dhote, përse ju kanë dhote? Por Biblia thotë, fatkeqësisht, që ne të gjithë dherë diku kemi ato mashtrime tona. Për ndryshe nuk do ishim mëkatarë. Dhe të e një më mirë zemra njeriu, nuk jam mund ta them, apo jo, unë e di nga e di unë. Kam parë mashtrues më dhejnë, dakor, keni parë ju? Mos këtheni kokën ju që një njëri tjetër, se do mos familje, tim ke mashtrues. Por, ka gjithmonë mashtrim zemra njeriu, ka gjithmonë një dinakëri, e keni parë, kur gjykojmë rastet e tjerëve, po kjo është natyrshme, shia i qëbëri këkshu, kur vim të vetë, ja i qimë gjithmonë justifikim. Gjithmonë e gjithë një stifikin pokër. Sigurisht dhe ne prandaj e bëmë, se ishim blokuar një situatë. Po da i tjetër e ashtu ishte. Vërë një pucët në kombinati. Pra, janë mashtrime që lindin me dinakëri. Dhe këto të shkatrojnë. Këtu fillon gjithësia. Këtu fillon ajo që thot Biblia, shtrembrimi i shëmbulltyrës së kujt? Shtrembrimi i shëmbulltyrës së Perëndis. Këtu fillon ajo e keqja në zemër, që ndonjëherë mund të vishem i mirë, mund të sillem i mirë, por nuk e transmetojmë me vepra. Nuk e transmetoj me zemër, nuk shohin njerëzit një zemër të pastër. Keni parë njeriu të fal gjithçka, ama kur shoh një zemër të pastër. Dhe kështu bën dhe Zoti. Por ne vërtet të kërkojmë dhe duam ta gjejmë atë, sepse jemi gjithë të ndotur. Por djalli thotë tu është i humbur. Kjo është e bukur atë, domthonë e ke karremin, na e hedh. Apo jo. E di peshku me qëra fjala, nuk e di. E di peshku. Ky peshku nuk e di, ky do shkoj si çapi ke kasapi. Ky do ta haj. Por ne prandaj jemi këtu, këtë po them. Mund bëjmë çdo gjë sot, çdo aktivitet, por ne jemi këtu të mësojmë nga fjala e Perëndisë për zemrën e secilit. Ky është karrem që vargu 9 i zbulesës 12 çfarë thotë? Djalli është mashtrues dhe ai e mori tashmë dënimin. Ani pse e çojmë ne veten? Ose pse nuk punojmë ne zemrën tonë mos han këto karreme të jetës? Që na largojnë nga Perëndia. Dhe në Krishtin thot 1 Petri 2:22, siç a thot në Krishtin, sa interesante e kundërta me djallin tani. Se është prapë pyetja pse besojmë në Krishtin, çfarë duhet? Okej, okay, u shpëtuam, po prit është më thellë. 1 Petri 2:22 thot, ai nuk bëri asnjë mëkat, zero, ai dëgjoi njëri pa mëkat,
Dhe nuk u gjet asnjë mashtrim në gojën e tij. Asnjë mashtrim. Nuk gjen njëri pa mëkate, pa mashtrim. Përveç një çifti dashuruarish, apo ato muajt e parë. Pastaj zbulohen ca gjëra, fillon mëson që i kemi gjithë njerëzve. Jo, ktheu parë, jo deri, deri. Vesa ja. Jo. E kam dy gjithë bon që asë shëtë kështë. Jo, dhe shatë tema shumë shemaj lilla, po mos vina i s'na i kputë kështë. Por, se i ka dhe me taka. Po, ideja është, imagino sa ndryshë është Krishti. Që sa ndryshë është Krishti. Asë një mëkat, okej, okay, po asë një mashtrim në gojën e ti. Krishti nuk nga ka martë në mashtroj. Ush një Krishtin thash, e dim që të mëkatoj. Por do ketë një zemër që pastrohet, do ketë paktën, paktën, thamë, qëllime dhe e të mira. Prandaj Zotin a i pranon dhe rëzimet, si njerës, ama ku kemi një zemër që vërtet duham të jafrojmë Perëndisë. Duham të ndjekim shembullin e Krishtit. Duham të regulojmë, e mbamë mënda të pasyurën që të reguam shtrembër. Ne në shtrembruar të regulojmë si Krishtit. Dhe po këtë një pjetri dy me që jeni, na thot ne tani, dy një, hithni te i pra çdo ligësi dhe çdo mashtrim, hipokrizit, smirat dhe çdo shpifje. Dhe këto janë për zemrën tonë. Këto mund t'i them këtu, edhe unë vetë i harroj kutik, apo jo. Dhe është a punojmë ne në zemër që t'largojmë, sepse që nga reale këto, hithësit, ligësit e vogla, apo jo, dinakrit e vogla, që aty fillon? Smirat, mashtrimet, jo për të thënë që ku shamë unë, se që të tu bje pëse, po për thënë që i zbën përëndia, si ndryshon njeri që jeton të për egon e vetë vetëm, për ngrën to karemat e vetë, apo jo, për që në fund e kanë marë fundin. Djalli është humbur dhe ata që ndjekin atë. Që gjë, në Krishtin gjem një ndryshim total të jetës. Gjem jetën e përjeshtë në faqë. Por vim të këtë dyta, përëndia e lejoj, apo jo, që thamë, përëndia e lejoj, Satani, nuk e lejova unë, as ju, e lejoj përëndia sepse aty do dhynë të zgjedhja e lirë dhe personale e njeriu. Dhe e dyta ashtu është vendimi, njeriu vendosë, kjo është pamje, jo e bukur për po t'jesh njeria, kjo apo jo. Po kjo është paka shumë një loj ilustrimi se si kapemi nga këto kareme ose nga këto mashtrime të jetës që bën, që bën djalli. Të vargjët 6 dhe 8, shkete Zanafila 3, Zarafila 3, vargjë 6 dhe 8, thot, dhe gruaja pa që pema ishte e mirë për të ngrënë, ishte e këndshme për sytë, dhe që pema ishte e dëshirueshme për ta bërë të zjuar dikë, dhe a mori nga fruti saj e hëngri dhe i dha edhe burit saj që ishte me të dhe hëngri dhe aji. Atëherë, ju hapën sytë dhe e panë që ishin lagurish. Shtu ata qepën gjithë e figu dhe bën breza për të mbuluar. Pastaj dëgjuan zërin e Zotit Perëndi që shëtiste në kopsht në fladin e ditës. Vini ne tani zërin e Zotit Perëndi, prapë interesant. Dhe u shenë nga prania e Zotit Perëndi, një ditë se erdhi ai tani. Si ishte më vetëm ai Zoti i përgjithshëm, erdhi prapë, nuk pasu që erdhi ai. Një ditë pemve të kopshtit. Dhe e di kush është e keqja, kur e shohun këtë pamje si njeri apo jo, s'ka njeri kollaj që thotë jam unë aty. Kuptimin e hëngrën ka rremen, e ke parasysh? Ska njëri, ne shohim veten mirë, fatkeqësi, sidomos kur jemi pa Krishtin, si njerëz natyror. Po ndonjëherë si besimtar, kur nuk punojmë zemrën tonë, në dinakrit tona, në jetësi tona, diku s'na ka kapur djalli tamam, por ka rreme po na largon nga çënit besnikësh, nga ndarja e ungjillit me tjerët, nga treguarit e një shembulli që vuan kaj shumë familja jo njerë, brënda familjes. Dhe pasaj të shkem ke komunitetje të kisha, sepse Krishti për ndryshim të madhë, që ose ti vërtet ke pranuar Krishti. Largon pakën thejpin e hipokrizis, apo jo, të mashtrimet, të egoizmit. Andaj duhet kontrollojmë veten dhe Biblia për këtë fletë. Ne presim zbëm gjera në dhaja, unë këshu e dija një pjesë kohë, apo jo, ndërsa po rritë është, pakëtën së jam në i hajtut që të njifën, mund të kemarë e gjithë vogël, po nuk kam filluar nuk të dhe më fjarë të lista, një e në kaj shko mund dali një gjusëm në këto që edhe lejohen në shëqërin tonë, së po përme, por, fillon të tek djallëzia e zemës, fillon të tek mashtrimi, tek egoizme, dhe njeri u vendos vetë,
Prandaj e përmend shpesh atë vargun te Psalmi nuk e hapim 46-a dhe në fakt fjalë të urta 46-10 thot ndaloni dhe pranoni që jam Perëndi. Mos vepro sikur je ti. Ça bëri Eva dhe Adami? Vepruan pa praninë Perëndis. Nuk ndaluan thoshin dalën dalë. Ndaloi njëherë pranën Perëndis, është Perëndia i madh që krijoi frikshën, po është dhe Zoti im. Apo jo, Elohim Javë. Është Perëndia im personal. Që më do të mirë, që do që unë mos varen kështu një ditë. Kjo është simbolik, apo jo, për ta kujtuar, atë që thotë Perëndia. Dhe nuk ndalojmë, kur marim vendime, pse të mëse jemi këtu tani, ne mund bëjmë çdo gjë sot. Po je këtu për ndaluar, apo jo ti dhe unë për të pranuar Perëndin. Zoti na ka dhënë një fjalë që do përmbushet. I dini ligjet e fizikës, e kemi thënë. Po e hodhëm këtë, Zota e mos keni frikë, por do bjerë në tokë. Nuk ka të shansë tjetër. Dhe kështu është dhe ligji shpirtëror i Perëndisë se po shohim. Po e bëm ndryshe nga sot ai, diku do bjerë tokë. Në çdo situatë tjetër. Dhe së dyti pra e para duhet ndalosh. Pranoj Perëndin një herë. Që është gjë më e vështirë sot për të qetësuar, për të ndaluar, për të fokusuar. Dhe e dyta është kërkosh mendjen e Zotit në një situatë. Jo tënde dhe time. Sa e rizilim situatat me menqurin tonë, ju ka ndodhë? Abe, unë di që atë dojë, se kam suar. Adami dhe Eva nuk ishin në buta dhe një. Sigurisë kishin teknologjin që kemi, po Zotit tha punoni, jetoni, abe, kaloni ko. Dhe, të këtjak të urta 3, 5 dhe 6, pra ndaj Biblia në ebin zitje, gjithë kohën, thot, disa mund t'i dim për mëndësh, thot, ki besim të këzoti me gjithë zemër, vinire, dhe thot atë më të vështirë, mos u mbështet në gjykimin, ku të mbështetë, më kështu ti ta bëj? Jo, mbështetu në fjallën e Perëndis. Nëse Eva do thoshte dhe Adami, gjo, mua më duket e mirë, ky frut, ja po jo, kemi shumë për të grënë, ta hajde këtë. Por priti që këtë dalonje, pra në Perëndin, mos u mbështet dhe gjykimi, që do më gjej mua? Por, mbështetu të fjallë e Perëndis, ki besim të këzoti me gjithë zemër, mos u mbështet në gjykimin tënë, pranoje në gjitha rrugët e tua dhe ai do drejtoj shtigjet e tua. Shumë gjë e lehtë duket, apo jo, po sa e bëjmë ne gjatë ditës, sa mendojmë ne për vendimet që marrim, s'ka rëndësi. Sa mendojmë ne për vendimet që marrim, çfarë? Që ta bëjmë si çdo Perëndia, ama. Sa mendojmë ne këtë? Dhe tek Josueu, nuk do ta lexoj, por Josueu në fund jetës së tij i tha popullit, zgjidhni sot kujt do shërbeni. Prandaj është ideja, njeriu vendos. Që në fillim ne vendosim për fatin ton. Ka shumë njerëz botë që flasin për fatin. Fat nuk ka me Perëndin fat. Perëndia ka një plan. Fatin jemi ne që e bëjmë me vendimet tona. Dhe pasojat janë shkatrimtare. S'dua t'i lexoj për efekt kohë, por tek Zanafilla 3, vargje 16-24, që dha, gruaja do vuaj, barra të rënda, burri do punoj, toka me zi do prodhoj, apo jo, duhet pastruar, do punosh ditë natë me djerës me balit, dhe ju e dini shumë mirë, si do mos të rriturit, se këta të rritë nga jere kanë kohë, po të rriturit e dinë se sa e mundim shë në shjeta. Pse ndodhi? Për shkak se nuk dëgjuan fjallën e Perëndis. E treta është, pra vim dhe Zanafilla 3, se ma të da mbyllim, që thamë, pra që satanin a mashtron, me kujdes dhe zeqën, e dyta është që ne njerëzit vendosim vetë, të bëjmë diçka ose jo, Evën nuk e të tyroj a i, me qëra fjalla, apo vetëm ja bërit bukur situatën. Si të shojmë ne shumë gjërat bukura, që janë karren për të nga larguar nga kisha e Perëndis, nga puna e Perëndis, nga fjalla e Perëndis, edhe nuk japim shembullin e duhur. Dhe e treta është, Perëndia zbulon ama. Tani, jetojmë në epokën e kamerave, apo jo? Ka ndonjëherë ndodhë që ndodhin skandale të mëdha, qëllon figur kamerat, figur radarët, i keni dëgjuar. U bën vrasje një kriminalistia figur kamerat. Kalon droga andej, skipunon e radarët. Tani edhe ndodhë se teknologji është rrjeti i shtuar. Rrjeti i ligjet e kamerave, por kamera e Perëndis, apo jo, Biblia thotë është 24 orë non-stop xhirim. Dhe unë e di që jam totalisht rëzuar, dhe unë mu s'kam asë shpresë unje, që jam këtu. Kur e shohim me këtë sy,
atë që thot fjala e Zotit. Kush është ai që ka shpëtuar kamerën e Zotit? Ose ka qenë gjithmonë në kamerën e tij dhe pas ka qenë i përsosur. Që këtu është një karrem tjetër, sidomos për ne besimtarët, do një kur fillon na mbushet mendja që ne jemi më të mirë se të tjerët dhe kjo është shumë e rëndë. Po bota një pa Krishtin fare. Kush i ka shpëtuar kamerat? Prandaj Krishti sulmonte sidomos ata farisejt hipokritë që shndronin fjalën e Perëndisë dhe hiqeshin para njerëzve. Dhe kur i thoshte, po shiko vetën një. Hiq atë traumën që ke syri para se shohësh lëmishën tek tjetri. Ose thoshte, bëj tjetrit atë që do të të bëj ty. Qose do të ndëshkojë vetën ai shumë, ta ndëshkon edhe tjetrin, dakor? Qose do të doje vetën pak më shumë, inkurajo edhe tjetrin. Dhe kamera e Perëndis, kjo është ideja, është aty gjithkohës. Dhe fjalët e Urta 15:3, me që jemi aty, thotë, sytë e Zotit janë kudo për të shikuar të qitë dhe të mirët. Si do që ti masin në njerëzit. Kush do që quan vetën i keq apo i mirë, sytë e Zotit janë aty. Dhe Zotit është gjithmonë. Nuk ka asë një skut, ku ti nuk e gjenë Perëndin. Dhe tek Jeremia 17:10, është ai vargu i famshëm, nuk po e hap, por është ai që thotë sepse Perëndia shikon zemrën e njeriut, edhe të thellat e zemrës. Prandaj thot Bibla jemi totalisht humbur. Shikon thellësinë e zemrës, apo jo, çik jashtëmi mund të jemi përpiqemi të kamuflohemi, po thellësia e zemrës është nën kamerën 24 orë të Perëndis. Dhe kjo s'është për të keqen tonë, fakt ai po thotë ju kshu jeni në mëkat, ju dhe unë. Por unë shoh, dhe unë të ndihmoj që dalësh prej aty. Të ndryshosh zemrën rreth parë. Nuk i lexova tek Zanafilla, por në Zanafilla 3 ku e gjejmë këtë? Thotë vargjet 9-13. Atëherë Zoti Perëndi thirri njeriu dhe i tha: "Ku je?" Direkt rajo sirena alarmit. Dhe ke parasysh sa e bën mëkati i tha? Ah, si ato të bangave. Kur bie ndonjëherë këtu ka një kështu që shet, ka që i çon në market, ku i dhan kafe e pije, dhe her pas here kanë keq ata alarmi, bie rregullisht. Sidomos i ato dy javë të para një herë vinte policia në fillim fare kur shtap, thotë privatës se mendonin vëlli dikush. Po tamam te vargu 9 është si ai alarmi, si sirena, ku Zoti u shfaq dhe thotë, thirri njeriu i tha, "Ku jam?" Dhe vargu 10, a ju përgjigjë, dëgjova zërin tënë në kopsht, dhe pata frikë sepse jam lakurish dhe usheja. Mendoj se usheja, ja për jo. Dhe shtamam zena jonë, kur gabojmë, kur shihemi. Dhe thot vargu 11, dhe a i tha, ku shtë të regoj se e lakurish, mos valë kem grën, janë si pyti retorika, përëndia shikon gjithë shka. Nga pema që unë kisha urdruar të mos haje, njeri u përgjigjë, kujtimi se bëndës, dhe ishte burë dhe thot që unë kam fajnë, po, gruaja që ti më vure pranë, më dha nga pe. A të thëri se edhe gruaja ime, se mos... Ta së bus pak se mos... Gruaja që ti më vure pranë, më dha nga pema dhe unë e hëngra, dhe Zoti Perëndi tha gruas, pse për e këtë gruaja u përgjish, gjarpri me mashtroj dhe unë e hëngra për saj. Ora, ka justifikim gjithon, sigurisht në gjithë e bëjmë nga një shkak. Do njerëz jemi ngusht, ndo njerë lakmi e madhe, më të kemë dhe i qikë për nesër, po kjo të zëmë kurë, pra. Dhe Perëndia është aty dhe shikon. Hebrejve 4:13, dhe pasaj të ndudhë me pikën e fundit, Hebrejve 4:13, me që këta shfaqen nga kurisin e tyre, ju apën sytë, Hebrejve 4:13, thotë, dhe nuk ka asë një krijesë që është e pa dukshme para ti. Sajnë me ndojmë vetën si të pa dukshme, si do mos, në mëkatet tona. Prandaj Biblia lidh me errësirën, apo jo? Se njeriu veprat e mbrapshta i bën në fshehtësinë e zemrës, s'ka nevojë të jesh vend errë, fillon që tek errësira e zemrës. Pastaj edhe vende të errëta sigurisht që mund na kenë ndodhur gjithve. E prandaj jemi këtu që të mësojmë diçka ndryshe për t'ia dalë, për që të kënaqur në zemrën. Dhe thot, ka të trembita dhe nuk ka asnjë krijesë që është e padukshme para ti, por gjithçka është lakurisht të pita. Është zbuluar. Vish umbulohu si dua, ashti Perëndia e di kush je ti dhe unë. Dhe thot, por gjithçka është lakurisht dhe zbuluar para syve të ti, të ati, të cilit ne duhet i japim llogari. Ky është realiteti njeriu deri ditën kur na vi fundi i jetës. Jam e kaluar duke isha në dy raste varrimesh,
Dhe si do ta luajmë ne? Nga do të shkojmë ne? Qa do të ndërtojmë ne? Kjo është e bukur, ti e di fundin tashmë. Një ditë ka një fund. Vdekja. Një ditë ka një fund. Kjo është vdekja. Derisa shkojmë atë ditë, ne gjithë do të ndohemi, thot Biblia. Jakobi 1:12 ta quan gzim, thot Jakobi. Tundimi gzim, po do vi ai sepse aty është zgjedhja jonë, e dashurisë ose jo, ndaj Perëndisë dhe njerëzve të tij ose jo. Je gjithkohon i të nduar, nuk e guluan, ti dhe unë. Moment që harron që je të nduar, ndoshta po të zënë më kapi, ka zënë rënjë dhe ti se kupton fare, ti dhe unë. Bëhet ajo kallo e zemrës, thot Biblia. E parasysh kur të humbë ndërgjegja fare, s'ke më tur për asgjë, siç po ecën brezi jo i ri se këta po mundohen ta tanët, por që duke mësuar më kapi, i hapur, zemra bëhet kallo. Gjithë të ndohemi, të gjithë mashtrohemi, gjithë marrim vendimet gabuara në njërë dhe prandaj, Biblia në thotë gjë Perëndia, shej gjithë kohën. Ki një marrëdhënie me Zotin, po sigurisht nëse ne s'kemi marrëdhënie me Perëndin, t'jasem djenë që Zotin shef, apo jo, asun, po s'fole gjithë dit me Zotin, po nuk e adhurove, po nuk u lute, po nuk lexove Biblën, ke parasysh që si nuk shkon shtëpi fare, s'takon familjen, si ndjen madha. I lë pas dore, dhe Perëndin nuk ke më ndjesin dhe i Perëndis. Je fokusuar tek vetja, apo jo, tek arritjet e mia, dhe rezultati është që Perëndia shikon ama. Shikon dhe ne hama të karremin që e pamë. Por në mbyllje të Zanafila 3, lajmi mirë është, dhe prandaj tash jemi këtu dhe shpresoj të kuptojmë sa adhurojmë, të Zanafila kapitulli 3, vargjet 14 dhe 15, që në fillim, ku njeri u ra, siguri Zoti e ndëshkoj, apo jo, por Zoti dha një plan për ta restauruar njeri. Dha një plan për ta ngritur, dhe kjo është detyra edhe jonë si besimtar, për t'inkurajuar tjerë, kur rëzohet, sigurisht dhe i flasim, po qa kemi thënë, duhet që atë punojmë zemrën tonë, që ata të kuptojnë se po e bëjmë për të mirë në tyre. Dhe kjo të regohet, është i gjithë, të regohet me fjallë, kjo të regohet me jetë. Kjo përësush do të abindë është i tjetë, edhe unë. Por, tek Zanafila 3, vargu 14 dhe 15, thot, atëherë Zoti Perëndi i tha gjarbrit, me qënë se bërë këtë gjë, qofshi malkuar ndër gjithë kafshët dhe tërë bishat e fushave, ti do të jetësh mbi barkun tënd dhe do të hash pluhur gjithë ditët e jetësate. Dhe unë do të shtij armiqësi midis teje dhe gruas, midis farës sate dhe farës së saj, fara e saj do të shtyp kokën tënde dhe ti do të plagosësh themrën e farës së saj. Kjo është historia e mrekullueshme, është ai plan që thot Bibla. Zoti e planifikoi që më parë shpëtimin tonë. Se e dinte që ne do të bëjmë, ose me fëmijët tan, kush ka fëmijë? Ti e di që do gaboj fëmia, vetëm ndonjë që është në ajër që thos do gaboj me fëmia im. Po pastaj kur mëson me jetën e kupton sa gabon ka. Dhe çfarë? Ti që kur e lindë e ke marrë parasysh që çfarë do mundohesh deri në fund? Heq dorë nga fëmia po vaj. Ta ndihmosh, rëzohet, ta ngresh, të bën Perëndia me ne. Dhe këtë Perëndia kërkon që ne ta bëjmë edhe me tjerë, të thënë, jo vetëm me fëmijën tonë, me familjen tonë, po me gjithë njerëz, ku Krishti tha, me kë, edhe me armiku mundësisht, po ja dole, lutesh për të, t'ja për shemë ndryshë, tha Krishti dhe jo. Dhe që në fillim, Zoti siguroj planin. Pra, fara e gruas, është si te i gjësh njerë, kam qërë me vllajin ka ndodhur njëherë dhe njëherë ishim me pastor Majkun dhe Fadilin, që më qenë fjalë do ta kujtojmë se ai ka probleme me sytë që nga pandemia. Ke liçeni ai dilte kante peshë, ke parasysh? Edhe pa ty kanë peshë, ata i mbjellin vet dhe janë të vegjël, e bëjnë për sport shumica. Nuk e dia keni qenë ndonjëherë, edhe kapën një dy aty ku isha unë. Edhe t'ja ishin grepin, ke parasysh? Si e kapën me kujdes kështu, njëri ju shkoli fare, ngordi, i dyti shpëtoi. Dhe kjo është ideja pakën e simbolikës që morëm sot. Krishti erdi për të na hequr grepin e mashtrimit. Krishti erdi për të hequr grepin e mashtrimit, sepse vetë Krishti, jo pa qëllim gura të pamin këti, dhe që tha, do t'ju bëj peshkatar njerëzish. Erdi jo për të kapur pesh për mgrënë, që është sukses, por në kontekstin e Krishtit erdi t'i shpëtoj ta pesh, themi. Të mëkatë, prandaj është rëndësishëm Jezu Krishti, sepse ishte pa mashtrim, sepse lufton mashtrimin zemrën tonë, dhe e di për çfarë është gjithë kjo? Që ne të jetojmë një jetë me paqen zemrë, thamë dhe njërë, jo
kush ka shumë është i bekuari. Kjo është një karren tjetër që na gënjen mendjen. Por a ke fituar një paqe në zemër? A e transmeton këtë paqe, ai sa e transmeton tek tjerët? Çfarë tham? Sepse ajo është diçka e dukshme. Pse do kërkoj tjetri Krishtin nga ne? Pse do e kërkoj? Unë shef gjithë vuajtjet tona, sigurisht që vuajnë. Po çai transmetojnë ne aty? Transmetojnë një shpresë me jetën tonë, jo me fjalë. Fjala e Zotit e ka bërë vetën, ne mundrim gjithë ditën të flasim. Po çai transmetojnë ne tjerë? Dhe kjo ka qenë brengë zemrën time të drejtën për jetën time. Dhe është një arsye ndoshta pse gjithë duhet të kërkojmë për ulje, duhet të kërkojmë që Perëndia të punojë në ne, të japim një shembull për të shpëtuar në Krishtin sigurisht shumë pesh njerëz që e kanë ngrënë karrierën. Meqenëse fjala të gjithë e kanë. Por nëse jemi Krishtin, kuptojmë nga se na shpëtoi Perëndia. Që le të lutemi tani së bashku. Kjo ishte fjalë dashurisë Zotit. Perëndit falenderoj o Zot për këtë fjalë, është fjalë kaq e vjetër o Zot. Fakt është fjalë e përjetshme, është një fjalë miravjeçare për ne, njerëzit, po që ka ekzistuar gjithmonë me ty o Perëndit dhe ne shohim edhe sot e kësaj dite këtë fjalë të zbatohet, sepse është një ligj, është një ligj frymëror o Perëndit, siç na e ke dhënë ti. Kush më katon vdes. Dhe unë falenderoj o Perëndit që na hapë sytë duke ardhur tek fjala jote për të kuptuar mirësinë tënde si na krijove, krijove njerëzit o Perëndi me çdo gjë që i duhet, dhe aty mësojmë edhe për veten se si ne nuk kënaqemi. As me pak, as me shumë, ne s'kënaqemi me kurrë o Perëndi. Ne gjithmonë në zemrën tonë jemi të joshur nga mëkati o Zot. Jemi të joshur dhe vime për ulje para Te o Perëndi. E pranojmë që ham disa rrena të vogla o Perëndi, disa mashtrime, të paktën vogla. Andaj të lutën punosh në zemrat e atyre që e njohin Krishtin për të bërë besimtarë më të pastër, më të sinqertë, pa ligësi brënda, që të regoj një shembull o Perëndi perëndishëm për lavdin të ndë, o Zot, që shkojnë me përullje të këtirët, jo me krenari, që kuptojnë se si janë asgjë pa ty, o Zot, bashkë me mua. Në ndimo që mos në gënjeja i momenti si kur në duket vetja diçka, e të kuptojmë se jemi shpëtuar vetëm nga hiri jotë. Si shpëtove Adamin dhe Evën atë moment, paktën, që i dhe veshët dhe i dhe atë plan të mrekullueshëm në Krishtin, o Zot. Dhe ko njerëzit që janë pa Krishtin, nëse është dikush që vërtet nuk e njeh Krishtin, ose thot kam qenë kish kaq vite, kam gjuar për Jezusin, por s'jam penduar për mëkatin e zemrës time. Krishti nuk ka hyrë në zemrën time me frymën e shenjtë që të bëja të ndryshim, të dukshëm, që ta transmetoj dhe të këtjerët. Lutem bekoj dhe këta, o Zot, që ta pranoj Krishtin. Dhe nësë është dikush që e nje Krishtin, por thot, mbasë është një periudhë jetës që kam rënë, dhe gjithë bijem do njërë. I moj, o Zot, të rriten, duke studuar fjallën të ndër, duke parë këto shembuj, që në fillim të krijimit, që bën diferencën e madhe midis jetës dhe vdekjes, midis bekimeve dhe vuajtjeve. Bekoj kishën tonë, Zot, falenderoj për edhe njerë për ata që janë besnik dhe rritën në ty, përpiqen të ndajnë fjallën të ndë, Zot, andinohë ta transmetojmë edhe me jetët tonë, Zot, edhe që njerëzit të kenë një dëshirë nga e që transmetojnë jetëa jonë për të njohër Krishtin në përti. Bekoj edhe vajtën në Lakas për ata që do të vinin, në emër të Krishtit lutën. Amen. Mirë, unë them për efekt kohë, që mos të vonohemi shumë, do të ambyllim vetëm me një këngë, anë vlandin, edhe përndaj se vazhdova më për vendimet, por më pas, ata që kanë shkruar emrin, duhet jetarë dhe furgoni, se vetët janë kufizuara, do ndajemi në për makina që të shkojmë, dakor? Zotë i bekov, kam bëllu me i këmë. E të ngrijemi në këmë, kërë ka me numër 101, e për një. Yeah.
ndron. Faleminderit që ishit me ne, Zoti ju bekoft drekën e mirë.